Hajde. Përshëndetje. Ulu. Urdhë? Ulu! Po. Si ke emrin? Jona. Ça shenjë horoskopi je? Demi. Thuj pak, pse je këtu? Ça po kërkon me ditë? Unë jam nda, sepse. Në rregull, sa kohë keni që jeni ndami? 2 javë ka që jemi nda, s'ka shumë. Jona Demi. Ça po ndodh me Jona Demin? O, po, bo, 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 bo. Shof tradhti këtu. Po, tradhti. Nga ana jote. Shof një gjarpër këtu, një gjarpër. Nuk shof komunikim këtu, Jona, as me marrëdhënien e vjetër, as me marrëdhënien e re. Nuk ka shumë kohë. Nuk ka shumë kohë, jo. Jona Demi. Na falni se më ranë gjysmat e letrave në tokë, po s'ka problem, zëni si i morëm. Po. Shof ndarje këtu. Unë këtu shof ndarje. Le pa fjali. Vazhdon edhe më del ndarja e çuditshme, e çuditshme si flasin letrat, ë, letrat flasin, duan të më komunikojnë diçka letrat, duan të më komunikojnë diçka. Do keni një rikthim, është me këtë personin tjetër, të mendon ty vazhdimisht, vun për personin tjetër, do riktheheni patjetër. Do keni një udhëtim bashkë. Po, e shoh udhëtimin. E shoh udhëtimin. Ja. Ja ku është udhëtimi, këtu. Ja, më doli udhëtimi me kokë poshtë. Është këtu udhëtimi, është këtu e shoh. Prit ta shikoj me letrat e mëdhaja. Del udhëtimi, nuk e di, vazhdon del udhëtimi. Po udhëtimi sjell me ty, do ika me pushime Maldive për sa të vet, s'pas ka lidhje me ty udhëtimi. Ty të mendon, ty të don, me ty do kthehet, po këtë udhëtimi do bëj me njëri tjetër. Po ty do shumë, menin po ke ty e ka. Të xhelozon, të ndjek në për rrjete sociale, të ndjek fshehurazi, vun shumë për ty, sepse del kokë varur. Qa thua? Që do ta përmbledh unë leximin e letrave, dashuria mes jush ekziston, pushimet me një tjetër, po për ty vun akoma, të do shumë, po njeh dikë tjetër, po dashurohet me dikë tjetër, po vun për dikë tjetër realisht, ka një interes të madh për personin tjetër, le të themi po mundohet të rindërtoj jetën e vet, por po vun për ty akoma, për ty vun shumë. Kurioz jam me ditë si i gjet gjithë gjonat në letra, o si i gjetë të gjitha identik, më ke shpjegu identik gjithë historinë time nga fillimi deri në fund. E thon letrat, nuk e them unë, ja. Po, i shoh letrat, i shoh. Ja. Ja ku dalin, të treja rresht, ja. Dashuria për një njeri tjetër, po mundohet, domethënë, po ribën jetën e vet, do ribëj jetën e vet dhe vujtja për ty ja ku e ke këtu. A do kthehemi bashk? Unë shoh një rikthim, unë rikthimin e shoh. Nuk është imediat, domethënë nuk është i shpejt, siç ta thash, mrena 3 ditëve, 3 javëve, 3 muajve, 3 vjetëve ose 30 vjetëve e ke të sigurt që do rikthehet. Të kalojnë ca ditë se letrat për shembull ndryshojnë energjitë, ndryshon njeriu, më kupton? Hajde prap, di, hajde prap edhe pun 2 javë shu, hajde prap që të shikojmë si ka ndryshuar energjitë, dakord? A se tu ndryshojnë energjitë, ë? Po mirë do vi prapë, unë ç'ke di, unë tash që të gjet aty, ti më gjete gjithë gjërat, mos se s'vi kam prapë unë ty. Sa të detyrohem? Si që lam telefon, 50 euro, 20 minuta. I ke halal për Zotin se mi ke gjetë gjitha, nuk e di, unë nuk e di si bëhet mishi, si mi ke gjetë gjithë gjonat. Rrofsh. Edhe të pres javës tjetër. Okej? Gjithë të mirat e dashur. Mirupafshim. Rrofsh. E hongër dhe kjo kaqolja. Sa bën sot? 100, 200, 300. Kujtoj tjetrin.